Vëllezër dhe motra në islam, falënderimet janë vetëm për Allahun xhelle she'nuhu, Zotin e botrave. Atë e falënderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtje nga Allahu i lartësuar, na ruaj nga të këqijat, të cilat janë pasojë e veteve dhe veprave tona. Atë që Allahu xhelle she'nuhu e udhëzon në rrugën e drejtë, askush nuk mundet që ta devijoj, dërsa atë që nuk e udhëzon Zoti xhelle she'nuhu, askush tjetër përpos ti nuk mundet që ta udhëzoj. Dëshmojmë se i vetmi që meriton të adhurohet është Allahu fuqiplot, dhe dëshmojmë se profeti Muhammed alaihi salatu wasalam është rob dhe i dërguar i Zotit. Thotë Allahu në Kur'anin e madhrushëm, o ju që keni besu, kijani frikën Allahu xhelle she'nuhu me një frikë të vërtet, dhe të mos ju gjej vdekja, por vetëm se duke qenë musliman. Dhe më pas, më të mirat fjalë janë ato që Zoti jona i ka thënë Kur'anin e madhrushëm. Udhëzimi më i mirë është ecja në rrugën e profetit Muhammed alaihi salatu wasalam, dërsa fjalët dhe veprat më të këqija janë të shpikurat në fenë e Zotit xhelle she'nuhu, dhe si të tilla meritojnë dëshkimin. Nga problemet që hasin njerëzit, që ndeshen njerëzit në periudhat të ndryshme, edhe në këtë kohë, mund të përmendim edhe vështirësit ekonomike. Problemet e atyre familjeve të cilët nuk arrin të sigurojnë ushqimin për familjet e tyre, të atyre të cilët nuk arrin të sigurojnë të ardhurat që duhen për me bler ilaçet, për me likuidu borxhet, për me shkolluar fëmijët, apo për me zgjidhur ato halle me të cilën ndeshen në jetën e përditshme. Nuk ka dyshim se varfëria, vështirësitë ekonomike janë një problem serioz që nuk duhet neglizhuar. Pejgamberi alaihi salatu wasalam e lutte Allahun xhelle she'nu duke thënë: Allahume inni a'udhu bika min al-faqri wal-qillati wadh-dhillah. O Zoti im, kërkoj që të më mbrosh, të më ruash nga varfëria, nga skamja dhe poshtërimi, dhe e këshillon të ymetin e tij që ta lutnin Allahun xhelle xhelaluhu t'i ruante nga këto tre gjëra. Dëmi, pasojat që vinë nga varfëria mund të jenë shumë serioze. Për shkak të varfërisë, njeriu mund të shkojë deri në kufër, deri në mohim. Po, kur sheh se ata të cilët të gjenden në momente të vështira janë pikërisht të asaj kategorie që nëse të jep një ndihmë, në këmbim të kërkon të ndjekësh në besimin e ti që mund të jetë pagan, mund të jetë prej besimeve të devijuara dhe jo të pranuara tek Zoti xhelle xhelalu. Po për shkak se po të ndihmon, ti e ndjek edhe në besimin e ti dhe braktis këtë fe që Allahu xhelle xhelaluhu ty të ka nderuar me të. Së dyti, Allahu xhelle she'nuhu në Kur'anin e madhrushëm na ka të regu se për shkak të varfëris, për shkak të frikës, nga e papasmja, disa njerëz kanë shku dere e ty sa që fëmijët e tyre i kanë vrarë. Dhe e ka jetësuar këtë çështje në Kur'anin e madhrushëm, duke përmendur dhe thotë, i madhi Zot, ola të këtulu e ola dekum, hashjet e imlak, nahnu narzukuhum wa iyyakum in qatluhum kana khit'an kabira.
mos i mbyt një fëmijë tuaj nga frika e varfëris. Ne ju furnizojmë ata dhe ju, me të vërtet, mbytja, vrasja e tyre, konsiderohet nga mëkatet e mëdha. Vështirësitë ekonomike, largimi nga fitimi lejuar, e bën njeriun që të jetë i ekspozuar ndaj krimeve të ndryshme, si vjedhja, vrasje me pagesë, bigjozi, droga, e shumë e shumë prej dukurive jo të hishme të përhapura në këtë kohë, të cilat fatkeqësisht ndjojmë herë pas herë. Vështirësitë ekonomike e bëjnë prindin t'i heqë fëmijët nga shkolla, bën shkak i kontradiktave në familje, i divorceve, e shumë e shumë problemeve të tjera. Por, Islami, duke qenë fe e pranuar të Zoti Xhelle Xhelalu, e plotësuar edhe në lidhje me këtë çështje, në mënyrën më të qartë, ka gjetur rrugëzgjidhje, rrugëdalje, dhe na ka nxit që të kërkojmë risku në mënyrë të lejuar. Dhe e ka bërë Islami punën, themel të ekonomisë islame dhe burimi nga burimet e lejuar. Pra burim fitimi i lejuar. Muslimanët duhet garojnë përsa i përket çështjes punës lejuar. Allahu Xhelle Xhelalu thot në Kur'an, wa khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Zoti Xhelle Xhelalu është ai i cili ka kriju për ju gjithçka që gjendet në tokë. Pra, duke qenë shërbimin tu. Pejgamberi alayhi salatu wasallam ka thënë, nuk lejohet hasedi, zilia në Islam përpos dy personave. Personit të cilit Allahu Xhelle Xhelalu i ka dhënë pasuri, dhe aje e shpenzon në rrugë të Zoti Xhelle Xhelalu, dhe personit që Zoti Xhelle Xhelalu i ka dhënë dituri, dhe aje punon me të. Pra, i kemi zili me kuptimin e mirë, që të jemi dhe unë si ato, dhe jo të mos e kene ato, po të kemi unë këtë mirësi. Argumentet që nxisin për punë janë të shumta. Në Kur'anin e Madhrushëm, Allahu Xhelle Xhelalu e konsideron punën nga llojet e përpjekjes në rrugë të Zotit Xhelle Xhelalu. Thot Allahu në Kur'an, wa akharuna yadribuna fil ard, yabtaguna min fadlillah, wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Zoti Xhelle Xhelalu është i ditur, informuar, se disa nga ju do të gjallërojnë, do të ecin në tokë, duke kërku nga begatit e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dërsa disa të tjerë do të përpiqen, do të luftojnë në rrugë të Zotit Xhelle Xhelalu. Pejgamberi alayhi salatu wa salam në xhit për punë, edhe nëse je në momentet e fundit të jetës tënde. Thotë i dërguari alayhi salam, idha qamati sa'a wa fi yadi ahadikum fasila fa in istata'a alla yakum hatta yagrisaha falyaf'al. Nëse është duke ndodh kiameti, pra katastrofa e madhe, fundi gjithçkaje, dhe në dorën e se i cilit nga ju, apo ndokujt nga ju, gjendet një fidan peme, po që se ka mundësi që ta mbjell para se të bëhet kiameti, le ta veproj një gjëtë ti. Subhanallah, kiameti do të thot fundi gjithçkaje. Pra, askush nuk përfiton nga kjo pemë që po mbillet, sepse do të shkatërrohet gjithçka. Ndonse në këtë kohë i dërguari alayhi salatu wasalam nxit për punë, thotë mbillet. Në lidhje me ditën e xhuma, Allahu Xhelle Xhelalu thotë, o ju që keni besu, kur të ndjoni thirrjen
Por me fal namazin e xumas, lejeni çdo punë, shit blerjen e çdo punë tjetër dhe prezantoni në vendin e faljes. Fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah. Por kur ta mbaroni namazin, hapuni në tokën e Zotit xhelle xhelalu dhe kërkoni prej mirësive të tij. Pra, kthehuni në punën tuaj. Në lidhje me çështjen e haxhit, Allahu xhelle xhelalu thot: "Leysa aleikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum." Nuk është mëkat për ju që gjatë kohës jeni duke kryer ritualin e haxhit, të kërkoni prej mirësive të Zotit xhelle xhelalu. Kanë thënë dietarët në komentimin e këtij ajeti, pra lejohet që të bësh tregti gjatë kohës je duke kryer haxhin këtë adhurim. Kjo është nga shtyllat bazë të fesë islame, nuk është ndaluar pra edhe fitimi lejuar në përmjet tregtis gjatë kryes haxhit. Umeri radiallahu anhu, kur ka pa disa njërës ullur në gjami, me pretendimin se ne falimi dhe imbështetimi Zotit, i qërtoj duke i thënë, la jek uden në ehadukum antalebi rizk, o jekull, Allahu me rëzukni, o kad alime enne seme e la tum tiru dheheben o la fidda. Askush nga ju, mos qëndroj ullur dhe të thot, o Zot, më dhuro kët apo atë, dhe e din më së miri, se nga qieli nuk zbret as arë dhe as argjend. Njerëzit më të zgjedhur tek Zoti xhelle xhelaluhu janë pejgamberët, e ne jemi urdhëruar të ecim në gjurmët e tyre, fe bihudahum u këtë ditë. Në udhëzimin e tyre, do të ecni, thot Allahun Kur'an. Shohim se pejgamberët e Zotit, krahas misionit e tyre kryesor, që ishte thirrja e njerëzve në njësimin dhe adhurimin e Allahut xhelle xhelaluhu vetëm dhe të pashoq, janë angazhuar me punë nga më të ndryshmet. Zekeria a.s. ka qenë marangoz. Ademi a.s. është marrë me punimin e tokës. Idrizi a.s. është marrë me qepjen e robave. Ibrahimi a.s. bashkë me Lutin a.s. janë marrë me bujqësi. Profeti Muhammed a.s. dhe gjithë pejgamberët kanë ruajtur baktit. Dauti a.s. është marrë me punimin e hekurit, përgatiste mburoja për luftëtarët, i shiste dhe ushqehe me to. Dhe ka thënë profeti Muhammed a.s. nëse dikush nga ju mbart mbi shpatullat e tij një barë me dru, i shet dhe ushqehet me fitimin, është më mirë për të se sa të ushtri dorën të tjerëve, të ushtri dorën të tjerëve pa marë parasysh i japin apo nuk i japin ati, pra e ndihmojnë apo nuk e ndihmojnë ati. Dhe ka thonë pejgamberi e risëm, askush nga ju nuk e ka ushqimin më të mirë se sa personi i cili e ka fitu me dorën e ti. Pra ka punu dhe me fitimin është ushqy. Dhe ishte Daudi a.s. thot pejgamberi e risëm që ushqehej me fitimin e arritur në përmjet dorëve të ti. Dikush mund të thot, cila është arsye që pejgamberi përmendi Daudin a.s. Thonë djetarët, nga se Daudi a.s. ka qenë pejgamber i Zotit xhelle xhelaluhu, por një kohësisht ka patur pushtet dhe ka patur pasurit madhe. Me gjitha të, i dërguri a.s. më thot, a i ushqehej nga ajo që ka fitonte me punën që e bënte me durët e veta. Ka do thotë se ai që Zoti xhelle xhelaluhu e ka begatu duke i dhuru pasuri, nuk është e thonë se ai nuk duhet punoj. Dhe të ushqehet me punën e ti. Ata cilët nuk i kanë mundësit që të punojnë, të moshuarit, fëmijët e vegjël, apo kanë nevojat veçanta, e kanë pa mundur të punojnë,
Islami na nxit që t'i ndihmojmë dhe t'u gjendemi pranë atyre. Profeti Muhammed alayhis salam ka thënë: "Esai alal armilati wal mesakin kal mujahidi fi sabilillah aw al qa'im al layl as sa'im an nahar." Personi i cili ndihmon të dobtit, nevojtarët, aja ka shpërblimin tek i madhi Zot, si personi që lufton në rrugë të Zotit xhelal xhelaluhu, apo si personi i cili falet mjaft gjatë natës dhe agjeron gjatë ditës. Ata cilët Allahu xhelal xhelaluhu i ka sprovu me varfëri, kur nuk duhet mendojnë se Zoti i ka nënçmuar ato, dërsa të pasurit i ka nderu dhe i ka vlerësu. Kjo është sprovë. Dikënd i madhi Zot e sprovon me pasuri, dikënd tjetër e sprovon me varfëri. I varfëri a do të bëj durim, a do të kërkoj fitimin në mënyrë të lejuar, dhe i pasuri a do të japi hakun që i takon nga jo pasuri, dhe a do të ndihmoj të tjerët me pasurinë e tij, a do të jetë mirënjohës ndaj të madhit Zot. Gjithashtu duhet kujtojmë jetën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, i cili ndroi jetë dhe nuk la trashëgimi prej pasurisë, vetëm se diturinë. Kjo është trashëgimia pejgamberit alayhi salatu wassalam. Të mendojë njeriu se pasuria dhe kënaqësitë e kësaj bote janë të përkohshme dhe nuk është normal, nuk duhet që të mërzitemi për humbjen dhe mos posedimin e tyre. Të mendoj për ata cilët janë më dobët nga ana ekonomike, se sa personi. Gase në këtë mënyrë, do t'jesh mirënjohës ndaj të mirëve të panumër që t'ka dhënë Zoti xhelal xhelaluhu. Të mendosh për ata cilët janë sprovu me sprova, që ti nuk je sprovu me ta. Në këtë mënyrë, më së tepërmi do ta falenderosh Allahun xhelal xhelaluhu. Kujtojmë këshillën e pejgamberit alayhis salam, që i thoshte Abdullah ibn Umerit radhiyallahu anhuma: "Kun fi dunya ka annaka garibun aw abiru sabil." Jeton dynja si të jesh mysafir apo si udhëtar. Kështu do ta konsiderojmë këtë dynja. Të mendojmë për llogarinë para Allahut subhanahu wa taala. Kur njeriu do të pyetet se e ka fituar dhe ku e ka harxhuar pasurinë. Gjithashtu, kemi parasysh mirësitë e mëdha që na ka dhënë Islami me të udhëzuarit në këtë fe. Ku para 1400 vitesh, në mënyrë të përpikët, na ka tregu edhe detyrimet apo drejtat që ka punëtori referuar mësimeve të Islamit. Të drejtën që edhe pse kanë kalu, ka i shekuj akoma nuk i në vendet ndryshme, në raste të ndryshme, nuk i gëzon punëtori. Dhe për këtyre drejtave, është e drejtë se i cilit në këndvështrimin Islam t'i gjendet puna që meriton. Pra, ose punës t'i japësh robin e duhur, personin e duhur. E jo të merret në punë për shkak të lidhjeve nepotike, për shkak të ryshvetit që jepet, për shkak të afërsisë apo intereseve nga më të ndryshmet që mund të ketë punëmarrësi në lidhje me personin që merr në punë. Shikoni shembullin e profetit Muhammed alayhi salatu wasalam. Abu Dhirri radhiyallahu anhu po shkon tek i dërguari alayhi salam dhe po i kërkon që ta emëroj drejtues në një vend veçan. I tha pejgamberi alayhis salam: "O Ebu Dherr, ti je njëri i dobët, je i dobët." Dhe se kjo, pra të qenurit udhëheqës, është përgjegjësi dhe në dëshkim në ditën e kiametit, për pos personit që e merr atë me merit dhe e ushtron drejtimin e ti me drejtësi duke u friksua Allahut subhanahu wa taala. Së dyti, nga drejta që i takon punëtorit në këndvështrimit Islam, është paguhet drejt për punën që bën. Allahu xhelle xhelalu thot në Kur'anin e Madhrushëm: "O la të bëhasun nëse e shia e hum, o la të fsidu fil ard, ba'de islahiha." Mos e mirni
mos e hani hakun e njerëzve dhe mos u bëni, mos bëni ngatres, shkatrim në tokë, pasi ajo është e përmirësuar. Dhe thot pejgamberi alisëm, atul e gjire, e gjërehu ka blen një gjifë araku, jepja punëtorit hakun që i takon, para si ti thahet djerësi. Gjithashtu nga drejtat, që i takon punëtorit është, punëmarësi do të cilët me të, me mshirë, me butësi, me drejtësi, mos e ngarkoj te i mundësive të ti. Pejgamberi alisëm thot, irhamuf, men fil ardi irhamuku men fis sema, i mshironi ato që janë tokë, ju mshironi që është në qiellë. Dhe thosht alihi salatu e selam, butësia nuk ekziston, nuk e shoqëron diçka, vetëm se e hijeshon atë, dhe nuk largohat nga diçka, vetëm se e shëmton atë. Gjithashtu, nuk duhet që ta konsiderosh punëtorin vegël, në durët e tu. A i ka personalitetin e ti, ka dignitetin e ti, da i duhet cilësh mirë me të. Duhet të kuptosh se përfitimi ndërmjet punëmarësit dhe punëtorit është i ndërsjellë. Nga se ndjojmë shpesh që kaq familje ushqehen prej meje. Lezër, a i që të ushqehen është Zoti Xhele Xhela, ty dhe ato që punojnë këti. Ato janë punëtorë, shpërblehen për punën e tyre, dhe ti fiton në përmjet punës që ato bëjnë dhe në këtë mënyrë përfitimi është reciprok. Gjithashtu nga drejtët e punëtorit është për kujdesje që duhet të regoj punëmarësi për të dhe sigurimi i ti. Jo të angarkosh me punë të vështira, në kushtet vështira, duhet të ja plotësosh konditat që ajta ushtroj punën në mënyrën më të mirë. Ne lusim Allahun Xhellahu Anhu me emrat e ti të bukur dhe cilësitë e ti të përkryera që të na bëj prej tyre që e kërkojnë riskun në të lejuar në halal dhe ruhen nga ndaluar nga harami. E lusim të madhin Zot që të na bëj prej besimtarve të mirë, të drejtë dhe të sinqertë. E lusim Allahun Xhellahu Anhu që ata të cilët janë sprovu me varfëri, me skamje, me nevojat nga më të ndryshmet, Allahu ja lehtësoft dhe përmirësoft gjendjen e tyre. E lusim të madhin Zot që ata të cilët janë sprovu me smundje, Allahu i shëroft ja Rabbel Alamin. E lusim të madhin Zot që ata të cilët kanë ndruar jetë nga të vdekurit tan, Allahu i mëshiroft ja Rabbel Alamin. E lusim të madhin Zot i ndihmoj musliman dhe cilin do që është ndihmë të tyre. Dhe kushdo që ja don të keqen kësaj feje, Allahu i udhëzoft. Dhe si që jemi sot në xhami, e lusim të madhin Zot në xhenetet e larta të na bashkoj, me të vërtetë ai është i plot fuqishëm.